është një moment i mirë për kinematografin, apo jo? Edhe për të investuar dhe për të prodhuar. Faktikisht, Kosova është shumë... i ka ndodhë kjo zhvillimi i produkteve cinemas, sa që edhe shteti e boni si prioritet kombëtar. Mm-hmm. Do më thonë, filmi si film, ka shumë të bëj me prezentimin e një populli, jo vetëm në aspekt temave, po është edhe PR i madh për shtetin. Artistët kanë qenë ambasadorët më të mirë të Kosovës gjatë viteve të fundit. Historikisht. Emrat njohur... Më shumë të artistët në kanë promovu, edhe sportistët, edhe politikanët në kanë promovu, po fatmirësisht në rajon, jo më gjërë. Kam betur kështu që edhe politika, thua, ka nisur të investojë më së shumë dinar, duke e parë dhe një PR, si një marketing të mirë për njohjen e Kosovës ku do në botë. Unë jam i thtarja saj që politikanë sa ma shumë t'ju hiqët dëshira t'jen yje, se këta pëdojnë me dalë 50 herë ditë në televizion. Protagonist, pa. Bota normale i len sportistat, artistat në planin A, edhe në planin B dhe C, mund të vinë edhe politikanë. Këtu ka një parti të shthurur, ka një parti të çmendur, ku njerëzit pinë, festojnë. Në tregoti çka nga kjo sekuencë? Censur shohim aty. Një fjallë që përmendet. Nuk e dim nëse, po, është trailer i ndërkoj që luhet edhe ishte për prezidentin tonë. Ishte pjesa e festës, më po, është pjesa e moment feste. Është pjesa e festës edhe, po jo këto truket e skenareve ku në momentet të këtume ka dhe muzikë që publika muar këtu, janë kanarë formulat të ndryshme të këti zhani. Nuk është vetëm skenarë, se ti the që ka copëza nga realiteti Prishtinës. Faktikisht... A ka ashtu festa të çmendura të... Festat të çmendura nuk ka vetëm në Prishtinë. Festat të çmendura mund të kesh edhe në të dalë të Lezhës, çdo kund. Festat të çmendura janë pjesë e çdo shoqënie. Mirë po. Unë flas si ajo çmenduria atje. Ajo është një... Se njerëzit e thonë, por nuk e shohin. Unë për ato, jo, po për ato e thash që... Ju e keni sjell, ndërkohë kinema, apo ja tregoni publikut. Faktikisht, unë e tregova në fillim që jo çdo produkt filmik ti mund të thuash e shpërfat gjithmonë realitetin. Është imaginative, është skenar imaginativ, inspirun prej... Edhe Adnan Kafazi është imaginativ, apo ka një Adnan Kafazi sot në Kosovë? Shiqa, kemi realist, gjdo edhe ti kure bën një skenar imaginativ, i gjendë 2-3 inspirimet vogla, edhe mos të harrojmë, ne jetojmë në gjithatrojet ku ka shqiptarë, dhe e thamë që nuk është që kemi prodhuna shumë intelektual, ma shumë po prodhojmë gangstera. Adnan Kafazi është një kriminal që tani kontrollon gjithë vendin, është një kalibri... Po, Ballkani zakonisht nuk ka prodhuar mendje ndritur, ka prodhuar ma shumë njerëz të nëntokës. A ka sot? Adnana? Ka sot një Adnan? Në Shqipëri, nëse në Kosovë nuk kanë Shqipëri. Jo, unë po tregoj që jo, mos e merë një Kosovë në Shqipërin, merë një Evropën Eastern Europe, këto që ka kalu prej sistemit komunist. Lindore. Ta jenë prodhus ma të mdhajt në Evropë të gangsterave të problematikve. Pra nuk në gjanë me një mafioz italian. Shqo? Êshtë më shumë Balkanës. Qështja, nëse flasim për shambull në aspektin e aktrimit, mafiozi deri diku e ka një segment se që këfar dëtyra krynë dhe si luës. Aj nuk mund për vetëm nëse ndonë në dëndinjanë skenar, me shku në një ditë në bibliotekë dhe të ledzaj. Ajo ndodhë rralë. Jetë mafiozë dhe që ka bënë. Kështu që ata janë një prototip i njëjtë, po thua e gjithë shka, që ka i ndryshon gjuha, mentaliteti ku jetonë. Edhe ka dhe përplasje, duket si një përplasje mes bandave, pra gangster që përpishen të shpartalojnë, thua të tekst, krye mafiozë. Faktikisht ata që publika që i ka pa filmat e Hollywoodit me ato gangsterat kër i ndajnë teritoret, kush lufton me e marrë atë kurorën e mafise, ka shumë gjana që janë shumë atraktive me piroteknik, me efekte speciale. Do më thonë, në fundit ka qenë ideja që t'i arktojnë publikun, po rrugës t'ket edhe një mesaj sa do të vogël, sepse edhe pse është arktim... është me fund të ljumëtor? Është me fund shumë të lumtur. Aha, si do fundi, nuk tregohet fundi. Jo, nga që ta ka mesaje për te gjithë situatës dhe ngritjes ka mesaje bukra për te situatës, sidomos për këto që e thash për woman power. Fuqizimin e grave. Sidomos për shoqënin tonë që është dominuse me këtë maskulin. Po dhe një peshë shumë mirë, vajzash, që e pjesë.
Un jam edhe i thari asaj që vajzat duhet me dominu në artën, kulturën, politike, janë më të ndjeshme, sidomos për shoqërinë agresive tonë shqiptare.